Paspor plasjes me Husseinen. Alim visa, orik thyene për putën prajm. Ajo shprej, jam pak më mirë. Ka qenj një periud e të mëshme për mua dhe për familjen time. Alvisa tha, se është dashur të gjithë forcën për të qenë qetë dhe në të njëjtën kohë për të qetësuar familjen e saj. Sepse, si që tha dhe herën e parë, familja e saj nuk ka qenë djeni të shumë gjërave. U shokuan dhe kam denjur dy javë të kata. Më kanë dhënë shumë forcën e pështetje, tha Alvisa. Matej Alvisa shtoj se nuk ka pasur më kontakt me Husseinin dhe se çdo gjë mes tyre është mbyllur më në fund.